Befason Grida Duma, Komisioni Venecias nuk vjen në Tiranë për Metën. Ish deputetja Partisë Demokratike Grida Duma ka folur dhe për zbarkimin e delegacionit të Komisionit të Venecias. Sipas Dumës, delegacioni nuk do të vi për Komisionin Hetimor të Presidentit Ilir Meta, por për krizën që ndodhet Shqipëria. Duma tha, nuk besoj që Komisioni Venecias do të vi për Komisionin Hetimor të Presidentit, por për të zgjidhur krizën në Shqipëri. Ata kërkojnë paqen dhe stabilitetin në Shqipëri. Nga ana tjetër, shikoj një kolon tjetër, ndoshta për herë të parë, janë duke thënë dukshëm bëjeni vetë çfarë duhet bërë. Për herë të parë, janë duke thënë bëjeni një ditë bukur vetë, sepse Shqipëria nuk mund të presë gjithmonë nga bota.